Lista serbe në Kosovë, që drejtohet nga Goran Rakic, ka reaguar ndaj kryeministrit Albin Kurti, përsa i përket qëndrimit të këtij të fundit, për refuzimin e Serbskas për të marrë pjesë në zgjedhjet lokale në 4 komunat veriore. Në një komunikat për mediat, Lista serbe thotë se lëvizja e këtyre të fundit janë se rezultati mosbesimi që serbët kanë krijuar ndaj Kurtit. Gjithashtu partia që drejton Goran Rakic thotë që akuza e Kurtit se Beogradi zyrtar po përzihet në punën e brendshme të Kosovës s'ka bazë. Përveç tjerash, ata thonë se vendimi i tyre për të mos marrë pjesë në zgjedhje është si rezultati dhunës së vazhdueshme institucionale të ushtruar ndaj serbëve nga regjimi i Albin Kurtit. Por sipas listës, vendimi i tyre ka ardhur edhe si rezultati mos përmbushjes së kushteve për krijimin e asociacionit, si dhe kanë kusht largimin e të gjithë forcave speciale nga veriu i Kosovës.